Po ashtu ne duhet të dim, lidhur me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, se ai ka lindur si jetim. Dhe se babai i ti ka vdek atëherë kur vdiq, faktikisht do dhan kur nëna e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ishte me barë me Muhammedin sallallahu alaihi wasallam dimush. Pra kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ishte në barkun e nënës së vet, do thënë dimush, babai i tij vdiq atëherë. Normal, kujdesin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam apo kujdesi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kaloi më një herë te gjyshi i tij Abdul Mutalibi. Ai filloi të kujdeset për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam pasi që i vdiq babai. Normal do thon pas lindjes. Apo gjyshi i tij do thon filloi të kujdeset për Eminën. Normal se e ka pas domethën ka qenë reja, nusja e djalit të tij. Kuptohet pasi që lindi Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, pasi që për të kujdesej Abdul Mutalibi, sipas traditave arabe ishte që fëmiu kur lind duhet të shkoj, më thonë, dikun në mal, që të thith ajer më të pastër, edhe të mësoj gjuhën më të pastër. Kështu ishte tradita arabe. Normal, Abdul Mutalibi i gjetë nipit të ti, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, i cili ishte si foshnë, i gjetë një gjithonëse të cilin e quishin Halime bint Ebi Dhuajb e kanë quajtur. Pra Halime, emri i saj ka qenë Halime. Të gjithë transmetuesit jenë në dakord, të gjithë, domethënë, të një fjalës janë të një mendimit se para se të shkojë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në vendin apo në vend banimet e Halimes, vend banimet e Halimes apo luginat, fushat të mbjellurat e Beni Sadit, domethënë të Halimes, kanë qenë kështu domethënë të thata. Edhe skamje e madhe, thatësie e madhe i ka kapluar. Kështu që jo vetëm bimet e saj, por edhe delet apo devet të cilat i ka pas ajo apo Beni Sadet. Fisi Beni Sad, familja Beni Sad. Por sa e mur Halimja Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, ajo ishte prej të gjitha gjithonësve më e varfura, edhe më pak që kishte qumsht apo tamel që të ushqej, të jep të thith foshnjës. Ajo kishte më pak për të gjithë, edhe nga se ushqimin e kishte, më thënë, shumë ashtu ushqim të dobët hante, nuk ishte pasur. Por sa ju afru Muhammedi sallallahu alaihi wasallam të thith prej saj, me njëherë gjini i saj filloj të leshoj qumshtin rëke, sa që edhe ajo u habit, e kishte edhe tash ki këtu autori, do më thënë doktor Buti, mjaftohet vetëm me transmitimet e sakta. E tash unë fillova të tregoj edhe diçka tjetër, deri këtu kretë e sakt, është. Mund të jetë edhe kjo e sakt, por ky autori nuk e ka përmendur, është principiali tregon vetëm gjërat që janë, kështu domethënë, me hadithe të sakta që nuk kanë, domethënë, nuk janë të dobta. E tash po e shtoj unë, transmetohet se
nuk është nga mendja ime, transmitime tjera janë, se më njëherë sa, kjo të më thënë se janë shtu, më njëherë është me transmitime cakta, por e ka pas edhe një fëmijë ajo tjetër të vetin, edhe më njëherë e ka hetu, dhe më thonë, se qumështi i saj, reke ka shku, edhe fëmiju i saj ka fillu të pije, dhe më thonë, edhe është ngop, që kur nuk është ngop më para. është ngop, dhe më thonë, nga të thithurit. Pra, tash vazhdojmë me tekstin që e kemi për para. Thotë, kur Halimja e murë, Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, jo vetëm që qumështi i saj, dhe më thënë një shtu, por çdo gjë që kishtë bëje me Halimen, ajo u bë me bereqet. Kretë fushat që i kishte, të mbjellurat që i kishte, që ishin të thata, kretë, dhe luginat që i kishte ajo, se kanë pas lugina ku kanë kulot bagëtit e tyne, ato pasi që ishin të thata më njerë lullëzum. U bon të njoma, aq u bon të njoma sa që një gjë e tillë, dhe më thonë, përmendej në atë vend, dhe të gjithë njerëzit tjerë thonin, aj do të shkojmë dikullotim bagëti tonë ku te luginat e Halimës, se diku tjetër kretë thatë ishte. Edhe të gjithë të dinin se Halimës bile, luginat apo të mbjellorat e Halimës kanë qenë më të thata për këtëve. Ndërsa, kur e murë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, ato u bënë, më thonë, më të njoma edhe më të freskëta, më thonë, prej të gjitha luginave tjera. Në këtë ko, apo duke qenë, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam te Halimja, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam i ndodhi edhe, apo i ngjau, edhe rasti i hapjes gjoksit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam nga ana e melaçeve, e pastrimit të gjoksit të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Si foshnjë ka qenë, si fëmijë. Pra gjithësisht, kur ka ndodhë një gjë e tillë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka pas 5 vjet, 5 vjeçar ka qenë, fëmijë ka qenë. Këtë e transmeton Muslimi, në më thonë ndodhin e hapjes së gjoksit të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ka ardhë disa melaqe e kanë hapë, të tregojmë, për këtë do më thonë më vonë të tregojmë, këtë e transmiton Muslimi, pra është e ngjarje e sakt, që nuk ka dyshim, e kanë hapë, gjoksin për Ameri sallallahu alaihi wasallam, pra kur, kur i ka pas 5 vjetë, fmi ka qenë. Ndërsa, kur Muhammedi sallallahu alaihi wasallam i pati 6 vjetë, atëherë i vdiq edhe nana, kuptohet, kur ndodhi hapja e gjoksit e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, pra se i kishte 5 vjet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Halimja shumë u brengos dhe tha, po i ndodh ti djalit diçka e keqe, edhe lak nanës së ti, haj më mirë t'ja çoj. Edhe ja çoj. Pra, kur ja dërgoj, kur i kishtë parafërsisht, do më thonë, 5 vjetë, afër 6 vjeqarë. Kur i patë 6 vjetë, pra, ishte Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, pra, 6 vjeqarë, atëherë, i vdiqë edhe nëna, edhe kujdesin, apo për kujdesin, e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam e mori kujdesin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam e mor xhaxhaj i tij të cilin e quheshin Abdul Muttalib, i cili
pas një kohë të shkurt edhe ki vdiq. Do më thënë edhe Ebu Talibi vdiq edhe ndroj edhe ki jetë.